Ishte një ditë si gjithë të tjerat, pas një shenjë, deri sa erdhe ti dhe gjithçka mori tjetër jetë. Nuk pati zhurmë, as fjalë të mëdha, por diçka brenda meje tha: "Mos e lër të ik kjo ndjenjë." Dhe që atëherë çdo gjë ka kuptim edhe heshtja ka zë kur je pranë shpirtit tim. Ti je arsyeja pse zemra rreh më ndryshe, një ndjenjë që s'përshkruhet, veç ndjehet thellë brenda me. Në një botë që ndryshon çdo ditë pa mëshirë, ti je vetmja gjë që më duket sigur dhe e mirë. Nëse një ditë gjithçka humbet rrugën e vet, unë prap të vi tek ti pa frikë, pa tjetër drejt, sepse në këtë jetë me miliona rrugë pa kuptim, e vetmja që dua je ti, vetëm ti, për gjithmonë në shpirtin tim. Janë detajet e tua që më mbajnë në zgjuar natën. Mënyra si më sheh, si kur ndalon kohën për një çast oh. Edhe kur s'flasim, gjithçka është e qartë, se mes nesh ka diçka që nuk prishet, nuk ndahet. Nëse një ditë bie, nëse humbas drejtimin, dua të jesh ti arsyeja pse ngrihem përsëri në fillim. Dhe nëse bota na ndan ose koha na provon, dije zemra ime vetëm emrin tënd do ta thërras gjithmonë. Ti je arsyeja pse zemra rreh më ndryshe, një ndjenjë që s'përshkruhet, veç ndjehet thellë brenda meje. Në një botë që ndryshon çdo ditë pa mëshirë, ti je vetmja gjë që më duket sigur dhe e mirë. Nëse një ditë gjithçka humbet rrugën e vet, unë prap të vi tek ti pa frikë, pa tjetër drejt, sepse në këtë jetë me miliona rrugë pa kuptim, e vetmja që dua je ti.